Kjo që do shohin tani nuk është diçka që shihet shumë shpesh. Ne në Goca dhe Gra i kemi bërë borës një super transformim, regjia më ndihmo që të shohim transformimin që i kemi bërë Bora Zemanit. E kemi, shiko që i kemi bërë Bora Zemanit. Dhe Bora në këtë form, Mondlako, mjeshtri, në këtë form Bora do të dalë si gazetare terreni e maskuar, duke pyetur njerëzit, pra bën vox pop në rrugë dhe thot, çfarë mendimi keni për piramidën dhe çfarë mendimi keni për Bora Zemanin? Si ishte kjo eksperiencë? Çfarë tham për ty? Mezi po presa ja, dëgjoj. Shikoje, shikoje çfarë tham. Hajde shumë. Si jeni më mbrëma? Në Top Channel do nisi një program i ri që quhet Piramida dhe do e prezantoj Bora Zemani. Keni dëgjuar? Kam. Po si të duken ty këto emisionet që janë me lojra? Janë të bukura këto apo dhe ne kënaqemi dhe mos ajo kënaqet pse? Po Bora Zemanin e njeh? Po. Po çfarë emisioni i shkon asaj më shumë? Dancing with the Stars. Të gjitha mund t'i shkojnë. Është mandan. Unë doja vetë këtë emisionin Piramidën, po ja kanë dhënë asaj. Po mirë, po shoqëni ju. Jo, s'e kam shoqën. Nuk është një gocë kush e di tash. Tani duhet marrim edhe ne në një emision, se s'mund t'i marri gjitha ajo. Në drejtim së zgoc. Në drejtimin profesional, do me thënë unë punoj në Top Channel edhe mi ka marrë gjithë emisionet ajo. Qa dua unë e merë ajo? Ja, të zgjidhin një ati, të Top Channel, si më këzgjidhim ne. A një Bora Zemani? Po, e njofë. Qa me? Jo. Bora e. Wow. Por që duhet e një Bora Zemani? Më më bame dhe rogë, më bame këshu. Rofsh. O mua personalisht në dukesh e njëjta. Po njofë e kam pa në televizor, së se njofë. Qofë se do ishte Bora këtu, që do i thoje ti? Do kësha dhe në dorë. Ma jep dorë. Unë jam Bora. Që ja si me të futë, më dhe nuk e di janë. Po më duke shpak si Bora? Jo, si jam Bora. Ose e di kështë jetin që që jam Bora. Je, 1000% e sigur. Je. Po ku më dalobe? Po pse qa, 2 gram menti kemi në? Shumë e mirë, një shumë e mirë. Gjetë saktën se fitojnë lektu. Si e Bora? I humbi. Që ndryshime? Po tani. Pi shumë i bukur, që e koma, ma i bukur se në televizor. Pa më kënaqe, më kënaqe shumë. Të qenë që se mora, unë e dua një foto me ty. Ashtu, a? Po, pa tjetër. Po, në dalim televizor, okay. Bashkë, topi, ja. Se topi, me borën. Lusja e djalit të do shumë. Faleminderit shumë. E plus e Hedin, edhe Hedin e duam shumë. Po, i kemi të mira. E duam shumë, e të vërtet e duam shumë. Edhe Romeon me... Me po, flasim për dy familje. Tani, dy familje. Jo, me të vërtet. Me të vërtet. Faleminderit, faleminderit shumë. Oh, double emocion. Dy fish emocion, ha? Dy fish emocion. Unë i knajta shumë për dhejta, pare njerë u kjeda në fillimet e mija në televizion, kur dile edhe me mikrofon në rrugë, po edhe kur e merë këtë dashurin e njerëzve këshu nga apër, shumë eksperiencë të bukur gjithmonë. Edhe në orarin perfekt, pas ke qënë, dhe më thënë muzko, darë, shumë kërë. Ishi ma në stacioni autobusi, edhe kishtë këshu grumbuj me njerëz njëherë në 10 minuta, dhe ato momentet prisnim neve. Të rikëzye, që ndjenja është ajo, Bora, që nuk ndaloj njerëzit? Të rikësye kështu si se e kam provuar dhe unë, që duan, do t'i bësh intervjist, nuk duan, s'ka nerva fare. Po, ke, dhe nga ta, për shumë njëri më tha, nuk ishte pjesë e këti klipi, po i thash, për shëndetje si jene, do jemi më mirë, tha po t'i kërë. U për i ma, një ngella kështu. Nuk ishte një të pjesë. Po se dite i që ishe ti, se ti ishe ti, ta zbulon dhe që ishe ti, jo që zdo ikte, po hajta i që qafesh, shpërshara. Pasta ishe shumë, vërtet shumë e bukur bjot dhe platinë, më fëllëgjën. Këtë të shkojnë vërtet gjithë gjyra. Është trendi sezonit, këshu shë. Është trendi, dhe faktikisht kemi pa në shumë gjyra në vetëm një vit. Njërë brune, njërë flokë kuqe, tani ke gjyrë cokolate. Periudën e të shmënduris njërë në sa vjetë, që i marë gjyrë gjyrat në barë. Si që e të gjyrë një cokolatë? Po, cokolatë. Me fije. Cokolatë me fije. Cokolatë me fije bjonde.
Po, cili do jetë, cila do jetë ngjyra e radhës? Nuk e di akoma cila do jetë ngjyra e radhës, se sigurt është që një ditë do kthehem te Brunea, por kur të kthehem te Brunea për ca kohë të gjata nuk do kem ndryshime. Tani jam këtu, ma eksperimentoj. Shumë mirë, meqë jemi te flokët, ne të goca dhe gratë kemi bërë ca photoshopit të ndryshme dhe dua mendimin tënd se si të pëlqejnë më shumë flokët, do i komentojmë na ndihmon pak regjia. Që të shohim, na jepni ndonjë mendje. Po. Dhe me këtë rast e ke gati? Kush të shkon më shumë bora? Shiko, ma thoni ju me flok blu, kjo blu janë shumë natyrale. Kjo është shumë flok blu. Edhe më pëlqen ma vit bora. Zgjedhjet po afrojnë, kështu që konsideroje me që gjëra shumë natyrale, po. Bora, të lutem, mos i bëj kur flokët pink. Nuk do i bëj, jo. Nuk do i bëj pink, nuk besoj. Ty cila të pëlqen më shumë nga këto? Shikoj, di si është puna me mua, unë i bëj vërtet gjitha këto ndryshimet, po në mendjen time unë vazhdoj të jam brune. Ti je brune, e kuptoj. Kur shoh një fustan shumë të bukur, them asaj bukur, ky do më shkojë shumë se me flokët e zeza më rri shumë bukur. Dhe kur dal para pasqyrës, thjesht kujtohem që si janë më të zeza. Bora, na thuaj diçka tani përveç pamjes tënde, anën tënde profesionale e folëm me Donaldin patjetër që jemi updateohemi vetën edhe nëse ti sjep lajme ne na i merr mendja. Na thuaj diçka për Arborin. Sa ka filluar viti shkollor, si përjeton ai këto ndryshimet e tua, programet, angazhimet, na thuaj pak se si e ndanti kohën mes karrierës, familjes, çfarë magjie ke ti që po e ke më të mirë se ne ta kopjojmë. Këto qëllim kemi në fundit. Shiko, secili e ka mëmësin si pas mënyrës së vetë, edhe fëmija gjithsesi është shumë i lumtur me prindin, vetëm kohën t'i kushtoj prindin. Përgjithsisht Arbori ka qenë gjithmonë shumë i lidhur me mua, edhe kur unë kam qenë shumë e ngarkuar nga ana profesionale, ka qenë kudo me mua, edhe në xhirimet e filmit, ka qenë për shumë ditë me ne, edhe në për emisione televizive shpesh e marr me vete. Mundohem që pas ditën përgjithsisht ta kem të lirë që t'i kushtoj kohë Arborit, edhe mundohem që gjithë pjesët punët e tjera t'i mbyll deri në orarin që ai kthehet nga shkolla. Pastaj do merremi edhe me mësime, do merremi edhe me të gjitha këto gjërat e tjera që ulemi të dy bashkë. Çfarë i pëlqen shumë Arborit të bëj? Çfarë pasioni ka? Që talenti ka, le të themi. Arbori është në periudhë eksperimentesh, për momentin fillon një kurs, që... pastaj një tjetër, pastaj një tjetër. Po, si është në piano, është në një kurs pianoje, do që të futet edhe në futboll tani. Vitin që shkoi ishte në pikturë, i pëlqen të bëhet pilot avioni. Para një viti i pëlqen të bëj arkitekt, kështu që tani të presim se çfarë do ndodhi. Unë them thjesht ti shijoj të gjitha, çfarë ka qef ai, unë lë që ta provoj, se kështu e kam patur edhe unë fëmirin time, thjesht kam provuar shumë dhe pastaj kam gjetur veten. Më fal, bora për ta mbyllur tani dua të më thuash shpejt e shpejt cila është fundjava jote perfekte dhe do kalojmë në publicitet. Fundjava ime perfekte, të them të drejtën, me gjithë angazhimet që kam, fundjava ime perfekte është të rri në shtëpi me çunin, me Donaldin, mundësisht të vi dhe mami me babin dhe me vllajin, dhe të mblidhemi të gjithë bashkë, të ham një drekë aty në shtëpi rahat fare. Kush e gatuan të drekën apo? Dhe kush i lanë? Babi im gatuan shumë mirë. Dhe babi Donaldit gatuan shumë mirë, kështu që po ja lam bavallarëve në dorë këtë punë, ne kemi drekën e gjatë.